Zonja dhe zotëri, mirëmbrëma, ky është Star Plus, po ndiqni drejt për drejt edicionin qendror informativ. Në këtë edicion lajmesh, mes të tjerash do të ndiqni. Këshilli I Bashkisë Shkodër ka miratuar 19 banesat për të pastrehet. Gjatë kësaj mbledhje këshilltarët kanë kërkuar më shumë informacion rreth procedurave që janë ndjekur. Reshet e ditëve të fundit kanë shkaktuar probleme në bujqësi. Specialisht pushës pohojnë për Star Plus se ndikimi I reshjeve do të reflektohet në prodhimet e stilit. Pavarësisht se në Shkodër transporti urban është përmirësuar, qytetarët janë sërish të pakënaqur. Pyetur në rubrikën Vox Pop, qytetarët shprehen ankesa për oraret. Heshtja ka mbuluar ekipin e Vllaznisë. Pavarësisht polemikave brenda klubit asnjë deklaratë zyrtare nuk vjen nga drejtuesit e saj, ku duket se gjithçka po shkon në drejt prishjes së kontratës. Me lajmet, Këshilli I Bashkisë Shkodër ka miratuar sot me unanimitet listën me 19 familje që do të përfitojnë në strehim duke paguar me para në dorë koston e prodhimit. 23 këshilltarët e pranishëm megjithëse votuan pro, patën kritika për këtë mbledhje me mënyrën e votimit. Në një mbledhje që filloi 30 minuta me vonesë që zgjati vetëm pak minuta dhe me pjesëmarrjen minimale të këshilltarëve, Këshilli I Bashkisë Shkodër miratoi listën me 19 familje që përfituan strehim në banesa me kosto të prodhimit duke e paguar me një herë në dorë këtë kosto. Është një proces ku 21 pallate ka shit enti kombëtar, nuk e di a ka legjitime apo jo legjitime, I ka shit me para kesh në dorë dhe na ka sjell një listë prej 19 të tjerëve, një listë prej 19 hyrje, të cilët janë pothuajse gjitha 1+1, për të shpërnda qytetarëve. Pra një proces I cili merr pjesë dhe enti njërë nën, dhe këshilli bashkiak nënën tjetër. Lista me 19 kryefamiliarët përfitues u miratua me unanimitet nga 23 këshilltarët pjesëmarrës. Megjithatë, nuk munguan kritikat e këshilltarëve lidhur me kryerjen e procedurave në minutat e fundit për mungesën e drejtuesve të Bashkisë Shkodër për pagesën me para në dorë, gjithashtu duke e vlerësuar këtë votim si formal. Nuk bie dakord me shpejtësinë me të cilën shkruaj procedura. Herë të tjera, ne duhet ju duhet jeni më të kujdesshëm me lajmërimet, me datat, me afatet. Në mënyrë që mos bëjmë mbledhje të jashtëzakonshme për të miratuar lista të tilla, po të bëjmë mbledhje të zakonshme, mbledhje të rëndësishme dhe të kujdesshme dhe çdo gjë të bëhet normalisht. Detyrohet që Bashkia e Shkodrës në bashkëpunim me qeverinë bëjë një negocim për të tjerët në mënyrë që pagesat për parandor janë nuk e kuptoj se si mund të paguajë një vojtar 25 milion për herë apo 20 mijë euro diçka tjetër. Pra nuk e di se si ligji për procedurat që të vazhdojnë herët e tjera të ketë një bashkëpunim që të paguajnë me këst. Kjo është mbledhje shumë e rëndësishme dhe mënyra tinzare e shmangjes në këtë proces nuk më pëlqen as pak, por nëse janë respektuara në procedurat, nëse dosjet ekzistojnë, nëse këto familje kanë paraqit atë dëshiren ose mundësin për me ble me lekëndor, edhe unë jam dakord për me votu listë. Bëhet nga Komisioni I Këshillit Bashkiak dhe enti kombëtar I banesave, dhe kërë nditë është si pas pikëve, si përfetohet në bazë lizit, atëherë votimi jonë është formal. Që në vitin 2009, enti kombëtar I banesave ka ndërtuar në Shkodër një ndërtesë me 35 apartamente, 19 prej të cilave janë ende në shitje. Nga miratimi I listës së kësaj të ente, në total ishin 25 familje përfituese, por 19 prej tyre plotësuan kriterin e pagesës në dorë të parave. Prerja e paligjshme e pyjeve ka rritur angazhimin e policisë së shtetit gjatë ditëve të fundit. Në bazë kontrolleve të bluve të Shkodrës është bërë I mundur sekuestrimi I një sasie të konsiderueshme lëndë drusore kontraband. Ndërkohë në pikën e kalimit kufitar të Muriqanit, një shtetas është arrestuar në akuzën e përdorimit lëndëve narkotike. Policia e Shkodrës ka nisur procedimin penal në gjendje të lirë ndaj shtetasit Nik N, 43 vjeç, banues në fshatin Gruderet, komunës Rrethina në Shkodër. Procedimi penal ndaj këtij shtetasi filloi pasi është kapur nga shërbimet e policisë në vendin e quajtur stacioni I trenit duke drejtuar mjetin tip kamion të ngarkuar me lëndë drusore pa dokumentacionin e nevojshëm. Po ashtu, gjatë datës 30 korrik 2014 ka nisur procedimi penal në gjendje të lirë ndaj shtetasit Frok D, 43 vjeç, banues në fusharës të Pukës. Procedimi penal ndaj këtij shtetasi
filloi pasi është kapur nga shërbimet e policisë në vendin e quajtur Gryka e Plepit, në fshatin Bicaj të Pukës, duke drejtuar mjetin tip kamion të ngarkuar me 15 metër kub lëndë drusore, pa dokumentacionin e nevojshëm. Gjithashtu, gjatë datës 30 korrik 2014, policia e Shkodrës ka bërë arrestimin në flagrancë të shtetasit Ardian Lubonja, 23 vjeç, banues në Zvicër. Arrestimi këtij shtetasi është bërë pasi në dalje të pikës së kalimit kufitar të Muriçanit, gjatë kontrollit të ushtruar nga punojësit e policisë në mjetin tip Benz, me cilin po udhëtonte, në çantën e tij ju gjet 1 gram lëndë narkotike marijuanë. Reshet e shiut të ditëve të fundit kanë patur ndikim të drejtpërdrejtë tek prodhimet bujqësore. Sipas drejtorisë së bujqësisë në qarkun Shkodër, kushtet atmosferike kanë ndikuar negativisht për prodhimin bujqësor, që janë korrjet apo duhet të nënshtrohen në procesit të tharjes. Ndërkohë që reshjet kanë edhe anën e tyre pozitive, pasi realizojnë po ashtu edhe procesin e vaditjes, që është me të vërtetë i kushtueshëm për fermerët. Kushtet jo të mira atmosferike që janë prezente në të gjithë Shqipërinë, por konkretisht në qarkun e Shkodrës, kanë patur direkt efekt tek prodhimet bujqësore. Rreshtet e shumta që kanë rënë kohët e fundit sigurisht kanë ndikuar në dy aspekte. Sipas shefës së shërbimit këshillimor, Mili Mandia, pranë drejtorisë së bujqësisë, ka patur ndikime negative, por edhe ato pozitive. Situata e krijuar nga rreshtet e ditëve të fundit po i marrim që kanë ndikuar edhe pozitivisht, por edhe kanë krijuar vështirësi në kulturat bujqësore. Po them pozitivisht, sepse këtë rreshje kryen edhe një proces në teknologjinë e kulturave bujqësore që ne i themi ujitje, gjë që ul koston në konton kulturale të kulturave bujqësore. Këtu mund të përmendim Isrin, Perimet e tjerë. Por thash që ka kriju dhe vështirësi për disa kultura, sepse fillojnë dhe zhvillohen kryesisht disa smundje, si që është hiri, vruku, kalbzimi, në vreshtari, në perime e tjerë. Vështirësi tjetër kanë edhe kulturat cilat kanë kosen në këtë periull, ose kanë vjeljen, si që është duhani, kosa për jongjen, kosa për bimet medicinale, cilat kanë nevoj për tharjen dhe manipulimin e tyre, mandej magazinimin që i qojnë drejt pikave të grumullimit. Duke nisur nga këto kushte, për të qenë sa më afër fermerëve, specialistët e drejtorisë së bujqësisë që janë vendosur pranë qendrave të bujqësisë në çdo komunë të qarkut të Shkodrës, janë të gatshëm në bashkëpunim me fermerët për të dhënë informacionet për kalendarin e trajtimit dhe smundjeve, si dhe bashkëpunimin për kushtet atmosferike nëpërmjet edhe teknologjisë për të përcaktuar edhe kohën e korrjes. Megjithatë, duket se kushtet aktuale atmosferike kanë qoftë ndikime pozitive, por edhe negative në kulturat të ndryshme bujqësore. Transporti publik i udhëtarëve me anë të autobusave urban është një nga lehtësirat e domosdoshme për një qytet. Në Shkodër aktualisht shërbimi i transportit urban është përmirësuar ndjeshëm, por qytetarët kanë ankesa sa i takon respektimit orareve dhe kushteve të udhëtimit. Edhe pse është e vështirë të gjesh të publikuar në çdo stacion orare televizjes së autobusëve, përvoja i ka mësuar qytetarët se nga 6 deri në 7 të mëngjesit autobusi vjen çdo 30 minuta, ndërsa prej orës 7 të mëngjesit e deri në 10 të mbrëmjes çdo 15 minuta. Megjithatë, shoferët e pranojnë se jo gjithmonë ky orar respektohet, e arsyet sipas tyre janë trafiku dhe parkimi i gabuar. Gjatë orarit punës që ju keni, sa mundoni të respektoni oraret? Në njëna totalisht të nga shumë i respektu orarin të kena 15 minuta distanca një me një tjetër. Trafiku në sjellë problem. Pra trafiku është faktori kryesor që në base mund të vënoheni paksa? Aja është kryesori. Po qytetarët, a shprehen të kënaqur nga shërbimi ose nga përpikmëria e orarit? Qytetarët janë shumë kënaqur. Nuk para kena probleme, shme hanë për punë, shumë probleme në parkingën. Një shkaktarë që nga si janë probleme edhe nejës, për vënesa, për matë shumë. Me gjithse, policia, trafikët për nëjnë. Gjithë se kërë një shmirë, po prep kena probleme, stacione, shme hanë stacione. Po veç qytetarët, si e shohin shërbimin e transporti që kryet nga autobuzet urban në Shkodër?
Sa të knaqur jeni me transportin publik ose atë privat? Zotë nuk e përdori. As merram hiç me urban as me privat, me kur jam. Po s'jam prej këtu, s'kam shilas për Shkodër se s'e njoh. Shërbimi urbanistik mirë është mirë. Në komend. Të shi sa më shpesh ta mami është, po do të kë marr parasysh edhe numrin e banorëve që lëvizin. Mirë jena, presim ku nuk vin rrim pritje. Kur vin shkojmë. Shumë. Ah, shumë gënaqshëm. A ka ndonjë gjë që mbase do të ndryshonit? Besoj që inshallah po. Si për shembull? Do të rregullohet gjendja. Për transportin publik, kena një menim, flasim nga opinioni, me qenë më i rregullt. Çfarë mund të rregullohet për shembull? Po, më mirë sa tani nuk e dim, po me qenë thjesht më jashtë për punën, a kupton? Më aktiv, më shpeshta, po presim orë tëra, ata nuk din, a zet, a ftoft. Po me ato privata, jeni të kënaqur? Cilja private? Transportin privat? Fugonat, autobuzet? Po mirë, na shumë mirë. Çka? Do të ndryshoni diçka? I fije, po. Si për shembull? Për shembull, më kanë më lirë se rrugët janë shumë të vogla këta. Privati na merrni, na lënë rrugë të mëdha. Projekti rruga enogastronomike e cila zbatohet prej një viti në trajnësi vendore në qarkun Shkodër, ka ekspozuar prodhimet në një panajer të produkteve të zonës Valdesit, Gremirës dhe Kalmetit. Projekti ka për qëllim të mbështesë dhe të përmirësoj kapacitetet dhe aftësitë e aksioneve e aksionerëve të turizmit vendas. Projekti rruga enogastronomike, e cila zbatohet prej një viti në trenjësi vendore në qarkun e Shkodrës, ka ekspozuar prodhimet e tyre në një panajir me produktet zonës së Valdesit, Gruemirës dhe Kalmetit. Prezantimi është bërë në zonën e Valdesit kur në intervistë për Star Plus, kryetari i Bashkisë Valdes u shpreh se ky projekt synon përmirësimin e shërbimeve në fushën e agrobiznesit. Ky aktivitet ka dy qëllime, qëllimi kryesor është punësimi dhe qëllimi i dytë është turizmi. Për punësimin, kjo është një projekt që financohet nga qeveria italiane me shoqatën Jaca për kultivimin e hardhijave. Kjo ka një gjatësi rreth 30 vjeçare dhe formohet ndërmarrjet e vogla dhe të mesme në bujqësi. Njëkohësisht është edhe për marketimin e venës, prodhim venës dhe trajnimin dhe e kamajerave për të niku të turistat e huj, shërbimin ndaj turistave. Projekti ka për qëllim të modernizoj ndërmarrjet familjare rurale të cilat janë përdorur vetëm për vetë konsum dhe kthimi i tyre në ndërmarrjet mirëfillta rurale. Ndërmarrja duke u rritur do të ecë përpara nëpërmjet specializimit dhe zhvillimit të aftësive teknike dhe menaxheriale. Nga ana tjetër, projekti ka për qëllim të mbështesë dhe të përmirësoj kapacitetet dhe aftësitë e aksionerëve të turizmit vendas në kërkim dhe të promovimit produkteve lokale ndërmjet metodave të marketingut dhe forcimin e një rrjeti për aksionerët e turizmit.